Prokuroria e shtetit ka hedhur poshtë mundësitë se do të zhvendoset në hapësirën akomoduese në Pallatin e Drejtësisë, e që më herët ishte paraparë për gjykatën kushtetuese. Zëdhënësja e prokurorisë së shtetit Liridona Kozmaçi në një përgjigje për Tribuna Channel ka thënë se as nuk kanë ndonjë informacë se do të zhvendosen në atë hapësirë. Ju informoj se zyra e krye prokurorit të shtetit nuk është e vendosur në Pallatin e Drejtësisë dhe as që kemi informacion se do të zhvendoset në pallat, ka thënë Kozmaçi. Megjithkëtë, Tribuna Channel ka mësuar se në objektin e Pallatit të Drejtësisë pritet të vendoset prokurori i shtetit. Mirë po si mundësi të tjera mbetën që në atë hapësirë të zhvendoset gjykata për kundërvajtje dhe zyra e prokurorit disiplinor. Pallati i Drejtësisë është bërë temë diskutimi kohëve të fundit, kjo pasi që së fundi ka dalë një ekspertizë e cila i është dorëzuar prokurorisë, me rezultate se oksigjeni në këtë objekt afër 30 milion eurosh është 11 herë në nivelin e lejuar. Përfaqësues të gjykatave e prokurorive kanë paralajmëruar padinë ndaj atyre që kanë mbajtur fshehur këtë ekspertizë, si dhe pezullim pune për shkak të kushteve të vështira, me të cilat po përballen punonjësit në këtë pallat.